Besoj se ti e di që po ti je pjesë e showbizit, njerëzit kanë shumë kuriozitet për këngët e tua, të të shohin në koncert, të të shohin live, por edhe për jetën private. Vajzat janë shumë kurioze të dinë. Për momentin, jeni në një lidhje? Jam shumë rahat. Jo, tregoj drejt, jam shumë rahat. Je rahat si single apo je rahat si në një lidhje me një njeri? Single nuk mënoj. Unë nuk jam më 20 vjeç. Nuk po them që jam plak. Që kam 27 vjetë, po vetëm ku shtrenë, se 25-6 vjetë kur t'i bëjsh, normal që fillon me posi simpati, një diçka që një ish rahat me dikon, a kuptone, edhe unë jam rahat, do më thonë, shumë me kitë pjesën, s'po them që jem single, as po them që jem lidhje, po jem shumë rahat.